Do të kujtoj të gjithëve që do mbyllim emision me Sotinin edhe me Leonardin, me Leonardin, po. Por dua t'ju kujtoj, le të nxjerrni në ekran WhatsApp në 068 20 02 868. Çfarë ka ndodhur? Pse sonte me këmishë të bardhë dhe me pak mjekër të bardhë? Ora në këtë moment i po flasim, sa po ka kaluar 2 minuta pas 5 nate. Kam në studio Sotir Qiriaqin. Faleminderit. Maratonomakun e madh 77. 7 vjeç u bëre? 27. Jo, jo, s'ka mundësi plak. Mister 007. U bëre 77? Nge keq. Dhe Leonard Pjeçi. Leonard 47. 47, imagino. 28 në Sotir. 29 vjetë miri. Po, është miku im më i mirë që kam. Edhe... Dhe ju sa po jeni këthyre, Sotir, kujdes, ke vjetë pak minuta në dispozicion. Shumë interesante, naturisht. Me ftesë. Sa më rikthyer nga një maraton që keni bërë në Dhrovë jam duke. Dhrovë, jo, në Sotir. Në Sotir. Pra në fshatin me emrin tënd, Sotir Gjirokastër. Ishte spektakolare. Ishte një ftesë nëpërmjet Maraton Albanisë. Një grup i madh nga Maraton Albanisë, rreth 40 veta. Ledhi ndërkohë që dërgoni imazhin. Plus ishin atlet edhe nga vendet e tjera. Dominonin. Në Sotir, ku bën? Sotira është një fshat i fundit fare i Dropullit. I Dropullit. Është një fshat i cili është futur në një umner. Nuk është umner. Ka pas umner, ka pas një umner. Ajo ka pas një pe. Shumë është. Po ma lemu. Është prua, më prua i madh është. Po mos është prua, ma lemu. Dakor, okay. Është një fshat i fundit fare. Dhe aty fshati ka emrin Sotir, se ato njerëz që kanë banuar para shumë vjet, 1550 vjet para, kërkonin Sotir, që do thotë shpëtim. Shpëtim. Salvatore italisht dhe aty ishte një fshat shumë i bukur. Kishte një spital të vjetër të vitit 28. Dhe ajo që ishte interesante, që po shikoni këtu, ky është gjithë grupi që kemi vrapu. Aty ne shkum si ambasador të vrapimit, si njerëz të qytetruar. Të paqes. Dhe ato njerëz aty të gjithë që ishin tashmë Sotir e braktisur, me vetëm me 30 banor aty, po me shtëpi karakteristike. Ka lezet. I ftuar nga një djalë i ri, Jani Kalenja. Natyrisht ishte gjithë iniciativa e Nardit e Maraton Albanisë. Ne shkum aty vrapum në mal 3 km, 5 km dhe 17 km. Në mal? Në mal. Ishte malore komplet. Malore. Edhe ishte një garë shumë e bukur. Ja një sekondë Sotir. O Leonard, po pse në Sotir? Shiko, Sotir, unë përkasë minoritetit grek, origjina ime është nga i fshat diku aty afër, Sopiku. Nga Dropulli Sipër. Nga Dropulli Sipër. Dhe kemi lidhje. Sa Sotira i përket Dropullit poshtëm duket, po. Dropulli Sipër me Sotira. Jo, Sotira nuk është e Sipërme. I Sipërme është Sotira. Tani se kon Sotira mfal, e kalon kthesën ku merr për Sarand? Sa jo, e kalon atë, është kthesa sa kalon për në Kakavi, për në Dogan, është një rrugë që çon fshatin Sotir. Ah, dakor, e kalon edhe pjesën e Deviçanin, kalon pa. Jo, Deviçani është fillim or burr. Fshati është fund fare. Fshati i fundit. Kjo është afër Kakavisë. Po, afër Kakavisë. Në Lugin aty. Në një lugin. Po, edhe? Kalon dhe një prua, si shte, ti. Ne kemi lidhje, sepse kjo është edicioni dytë që zhvillohet në Sotir, kemi qenë dhe edicionin e parë, ku me ftes nga organizatorët e Morgana Drasis, që do me thotë Morgana në aksion, sepse Sotira për hirë të vërtetës është në një ndër 100 fshatrat turistik shqiptar, që vlen të promovohet, dhe me shumë punë, me shumë sakrifisa, këto kanë organizuar dhe një vrapim malor, 3, 5 dhe 17 km. Ku me ftesë të veçantë nga miqtë tanë, është dhe Maraton Albania. Nga miqtë tuaj, kush janë? Aty janë shumë djemë që janë të asaj zone, si Jani Kalenja, Kristo Naci, Jani Kalenja, është vlaj Vasil Naci. Kristo organizon këtë? Kristo, janë një grup miqë shokësh. Po financiarisht është Kristo që po e qenë. Janë një grup shokësh, të gjithë. Po Kristo vetë vrapon Kristo? Po, është një vrapusit më të mirë që kemi këtu në Shqipëri. Por në disiplinat e garave të gjata, maratona dhe ultramaratona. Kristo që ose në shikon, nuk e dhja që vrapoj e plak, bravo. E përshëndesim, sepse kjo kompani e Kiqos është promotor. Ose i thoni shkurt Kiqo ju Kristo. Kiqo, po, Kristo. E do sportin dhe është një nga promotorët e çdo aktiviteti sportiv të maratonave që zhvillohen në Shqipëri. Sepse Vasil Naci, si tregtar i njohur që është biznesmen i njohur, janë presidenti. Prini sekond. Janë nga Kakavi ato. Sa vëllezër kanë janë ata? Është Vasili një. Vasili dhe Kiqo edhe patjetër. Po, po, pra, kanë edhe një motor. Kanë një motor, po thënë vëllezër janë dy. Po, po, edhe? Të gjithë djemë të asaj zone dhe japin kontributin maksimal, jo vetëm financiarisht, por dhe duke punuar dhe fizikisht atje me një thjesësi. Shumë interesant. Dikush bënte kafen, dikush jepte numrat, dikush vendoste medaljen, dikush merret me këtë. Që po të shikosh në jetën e përditshme, këto gjigant të biznesit shqiptar,
ati ishin kthyer në vullnetar që bënin me pasion dhe dashuri një punë fantastike të vullnetarëve. Po Vasili vetë nuk erdhi. Vasili këtë radhë nuk ka qenë, kurse edicionin e kaluar gjithë rastin ta përshëndes ka qenë me gjithë bashkëshortet e vet. Zonja aty, Marta dhe Gabriel. Por unë gjithë kuptoj 1 sekondë tani, se pasa nuk kemë kohë të flasë Leonardo sot. Prandaj, meqen vjen me Leonardo, japim rrethit e Leonardo. Leonardo është presidenti i kësaj. Është sekretar organizativ. Po kush është? Kush është? I maratonit. Është Dashamir Çali, i cili ndodhet në. Se kemi një Dashamirin. Do të vi. Se kemi një garë shumë interesante. Me 29 korrikësh nga Enkelana maraton, gjys maraton e natës në. Nga organizatorët e një gare fantastike. Do të vërtetë zgjuat të kemi shtator bashkë me kismet jemi gjallë. Po Leonardo, në Sotir vlla, ku vrapuat kur thuan malore, çka rrugë janë ato? Shiko, ne kemi një rrugë, nuk janë rrugë asfalti atë. Por në vërtetës këtë vit kishë ndryshuar çaku. Jo, shteg malor. Shteg malor. Në ndryshim nga viti i kaluar, këtë vit ishte përzgjedhur një shteg edhe më i bukur dhe ne kemi kaluar në kreshtën e malit Murgan, në majën e Majës dhe kemi prekur të dy flamujt ku ndahet Shqipëria me Greqinë dhe kemi edhe foto, nuk e di ai. Ai ishte pikë kufitare atje? Pika kufitare, piramida e dikushme ku ndahet kufiri me Shqipërinë dhe Greqisë. Është bërë respekt i madh. Aty ne kemi kaluar, kemi vrapuar dhe kisha edhe fatin e madh. Ne kemi atë foton ku është pika doganore. Jo, vrapuar me ambasadorin, është pikë kufitare. Jo, është tashmë atje është piramidë, sepse pikë doganore. Jo doganore, tash gabim, është pikë kufitare. Ledio, jo që shumë shpejt dhe është dikur piramida që ndanë të dy shtetet, Shqiprinë me Greqinë. Po ku është këta në cilin malë është? Malin Murgan. Murgan. Po sa cilë është pjersia e malit? Ishe 1300 metra disnivelli mbi lartësin mbi nivelin e deri. Këto janë të gjithë të qani. Një sekunda shumë, mos i gjenë foton pra. Qani, nërdo. Qani, këto janë të gjithë. Po nështë të tirë, ku e ke foton e pikës? E pikës? Duhet tjetë dikur, kemi dërguar atje me dy flamurët, një grek, një shqiptar, ku aty kanë kaluar gjithë vrapuesit. E ka e kam qu? Jo, pas e ka letë, jo, ka letë, ka të nardi, ka dhe në kanardit. Mune kam dhe në telefon, së nuk e gjendo, do se mua jo më duhe. Kemi kaluar gjithë vrapuesit e distancës 17 km, kam vrapuar ke kjo kresht, fantastike, duke përshkuar 17 km dhe ishe edhe rast unikal që i pranishëm ishe dhe ambasadori i Ukrajinës, Zoti Vladimir, i cili unë kisha fati dhe nderin të shëqëroja hap mas hapi nga fillimi dhe në përfundim, i cili bëri një shteg dhe një vrapim për moshën dhe për atë fantastik, sepse ishe një garë që ishe një niveli të vështirësis në bimës atare, në 1300 metra lartësim bimë nivelin e detit. Po, për e një ishe i vështirë, Persia shkonte deri në 20-25 gradë. Pyta. Kështu që edhe tereni ishte me gurtë lëvizshëm, duhet shumë kujdes. 17 km ishte e gjatë. Vajti ardhje. Në total. Në total sepse ishte një cirkull. Pra, një gjithësi pastaj zbrisi ta. U ngjitëm në malore. Po edhe rruga dëgjoj. Po rruga duhet zgjetur pak se nuk mund të jetë. Ishte shumë e bukur, çani, me të malin. Sot i thotë mes shkëmbive pra. Jo, shikoj mes maleve. Vrapimet malore zhvillohen gjithmonë në mal. Po rrugë jam dakord me ty. Ja shtigit, si i themin e rrugit, rrugët e dhive. Ja, ja, ja. Shiko, Sotir, ati ishe një shtek, pra, i punuar, ishe një shtek, i punuar dhe i përzjedhur me shumë kujdes, pra. Dhe duke qënë mes imazheve dhe pra njëve... Pra, stikte këmba, stikte kjo që këmës shumë. Kishe segmentet të tila që duhe shumë kujdes, pa aty vrapuesit e ndalojnë vrapimin dhe fillon një njëtë. Sa vete ishe nëri, tani dhe e fësotirit kjo? Atere, për t'i dhën një, jo, ma është po një kompliment asaj krajine e cila, në fakt konsiderohet si hapësirë. Aty janë njerëz të shquar, të mirë, që kanë punuar, kanë luftuar, kanë mësuar gjuhën shqipe, kanë mësuar kanë dhe greqishën e tyre, dhe aty u bë një garë shumë e bukur, një pritje madhështore dhe ishte problemi i më interesant është. Tani kur ta shohim këtë, do të tregoj Ledio. Problemi që kamerës, tregoj kamerës po. Problemi më interesant. Ledio kamerat e kamerat të seurit. Problemi ato shpika Leonardit. Ktu është problemi interesant sepse të gjithë ato njerëz që ishin aty patën fatin e madh që të mblidheshin atë natë aty, të gëzonin edhe të shikonin të nesër një garë spektakolare të ardhur nga qendra e Tiranës që ishim ne me autobus, na pritëm në mënyrë të përsosur. Më duhet të theksoj që respekti për mua ishte jashtëzakonshëm sepse ishte vrapuesi më i vjetër. Ishte vrapuesi më i vjetër, 77 vjeçar. Dhe ato mbonin respekt të zakon, ishte dhe ambasadora jonë, që është ambasadora greke në Tiranë, ishin personalitete, u respektum, Maratona Albane bërë një figurë të mirë, 120 vrapues nga gjithë Shqipëria dhe nga Greqia, bënë një ringjallën dhe herë një fshat i cili për fat keq, si që është gjithë historia shqiptare, që njerëz janë largu, ato u mblodhën atë natë aty dhe bënë një gartë mrekullueshme.
Sotir, sotir. Kjo ishte një garë simbol, po. Për ta mbyllur, lutem. Ti ke sjell shumë gjëra atje. Jo, po ti them çfarë do, s'ka jo. Tan të gjithë me dashje. Nga qinxore atje do vi. Do ti them, po, po do ti them. Atëre. Jo, ti tregoj, mos i thuaj, tregoj çfarë janë. Ta thosë, atëre. Në 6 korrik të para 2 vjetëve ku un bëra një garë me Leonardin për bashortën time, që nga koriku i vitit i 2 vjet përpara deri tash që po flasim, të gjithë kanë medalje që un nuk u sopita, nuk u frenova dhe vazhdoj të vrapoj për idealin e që pas Lorit. Që pas Lorit, një ku i ketë gjithë këtu. Kjo është shkëmbi i Murganës në Sotir. Shkëmbi i Marit atë që pa tani, bravo. E këte ka marrë vjet. Kjo është si vjet. Dhe kjo është një kupë që ma dhanë të si është një gjuhë greke, po ma dhanë si vrapus shqiptar i moshës më të vjetër, 77 vjeçar, i cili vazhdon të vrapoj dhe më jepet rastin në këtë studio që gjithmonë kemi fol. Kemi një lajm të mirë, kemi një garë ndërkombëtare të nivelit evropian, është në maratonë natës në Pogradec, për cilën Nardi do thotë dy llave. Atë e çani. Ja shifet Nardi çani. Po. Ti ku ke? A, është kjo këtu po, per. Na vjen mirë që si Maraton Albania u ndërruam dhe këtu në Sotir, po jo vetëm, por dhe në Gajanina, ku ishim një javë përpara se të shkonim në Murgan, Maraton Albania si bëhet një ftesë zyrtare, ku dhe aty morëm pjesë me rreth 15 antarë tonë që garuam në Janin. Na vjen mirë dhe ndihemi krenarë sepse tashmë dhe ne jemi të përgatitur të organizojmë gara të një niveli europian, si kjo që do të zhvillojmë me datë 29 korrik në Pogradec, gjysmë maratonën e certifikuar në Kelana. Natës kjo, e natës. Night maraton. Ma ke thënë ti. Prandaj çani jemi krenar të ftojmë çdo vrapues. Hajde bëj 10 kilometra. Në radhë parë ti urojmë dhe ditën sot olimpike botërore, sepse sot ka qenë dita olimpike botërore. Dhe të ftojmë të gjithë vrapuesit shqiptar, jo vetëm ata, po të ftojmë të gjithë njerëzit miqtë vet nga jashtë shtetit të vijë ke maratonën e Kelana të vrapojmë. Sepse realisht do të dihen krenar me masat që ne po marrim këtë vit, të bëjmë diçka të bukur dhe të sjellim gjithë eksperiencën tonë, që tashmë kemi vite që vrapojmë gjithandej dhe kemi mbledhur më të mirat e më të mirave ta sjellim Pogradecin e bukur. Po jo vetëm për maratonën për Ekelanën, por Pogradeci ka histori, Pogradeci është një qytet fantastik. A le dia ke projektorin? Dhe mund ta eksplorojnë jo vetëm për një ditë, por edhe për një javë. Prandaj i bëj thirrje nga zemra të gjithë sportistëve të vinë, sepse qyteti ato ditë do të jetë vetëm për ta, një qytet pa makina, bus liçenit për vrapuar në mbrëmje, në ndriçimin e miliona yjeve, saqë edhe hëna do t'i ketë zilia ditë ku do të vrapohet. Ka marrur për Gjuli Tërsiki, për ne ka qenë Leonardi, bravo Leonardi. Kemi të mirë shumë. Leonardo Peço zonë të tinga Sopiku me origjinë, është sekretari i Maraton Albania. Sotir, e një sekundë pjusir e Ledion kotë, janë bindu që nuk e kemi, do sotë se kemi përgati, po. Ledion, kemi gjë, e kemi gjë thuaje. Ata të famshme? E. Ajo, duhet? Na duhet e... E kemi qënë, e kemi. Vërtet? Po. I është i mafë Ledion. Po, sotiri me atë tufën e medaljeve. A? Na kujton Sander Prosin. Te filmi? Falenderoj shumë, po se... U dhe shkojave. U dhe shkojave. Edhe, du të mësa dalin në një... Në kaderus në jagot në vrasi. Jo, jo. Zbesoj, jo. Është teatr. E, dhe teatr klasik. Nuk e vrasi, është teatr klasik. Flori, e shkura Floriri. Shkura Floriri, janë të gjithë medaljet cilët, jo, sepse njerëzit... Sotirë. Ledo, njerëzit thonë, ore, Sotirë i vrapovë. Sotirë, ka mështë rikë drejtë. Po, po. Rikë shumë drejtë. Jo, jo, mos të mështet. Sotirë i vrapovë. O, Sotirë, rikë shumë drejtë. Po. Mos të momenti, po. Kujdes. Sotirë i vrapovë, një ka Sotirë të gjithë. Që janë i pesë, e dhe 500 sotë. Kujdes. Pyetja që vret për Sotir Qiriaqin. Sotir Qiriaqi, ti sonte mund të numërosh 77 vite nga jeta jote, Sotir. Shpresoj që dali zëri me jehon se dyshe s'ka kuptim. Por pyetja ime është e thjeshtë, birim. Pas 100 e ca maratonave që ke bërë deri tani, në moshën 77 vjeçare, Sotir, ti vazhdon akoma të vraposh. Minimumi 22 kilometra, minimumi 21 kilometra, maksimumi 22 kilometra. Po ke bërë dhe 100 kilometra, Sotir Qiriaqi. Sotir Qiriaqi, në moshën 77 vjeçare, të vraposh akoma si që vrapon ti, Sotir. A nuk e frikë se mund të vdesësh direkt duke vrapua në maraton? Ne tashmë të vdekur jemi.
Shqipja veç, s'ka një. Miq! Pa bash.